A di pse ku mujt me hungur? Ku mujt me hungur për arsye se çore, me datën 19/9. Si çore. Mos bon paskon 19/9 në ku mujt, domethënë datat janë bën me pshi që janë bën me tendencë, me prezja. Ha, po çfarë shpjegoj bakë. Po mora fe, unë s'kam pas. Po më lidh. Çe jemi me sa të jetë bashkë jemi atë. Çfarë tash? Çe? Ha, çfarë unë e po që ti ke mundu me bo lecira edhe je mundu mëna me të full të vërtritën pi ti, unë a jute ti, për ju këta e po që këta e mundu të i mështi me zërë me bo raportin pra si se raportin nuk ko tabilë punës, një s'ko tabilë punës, dë e po që i shkreti ti je mundu me full të vërtritën në bos ligjit me më një mund kështë ju më një mund, për me full të vërtritën se kur të full të avash vërtritën më një mund për shembull, opinionet të dhe më ka kontradikta në mes vetes, për shembull, këtu ke thonë që unë jam i lirë Peter, veçës më natë ke thonë ja po si i lirë. Ja, ja, s'kam thonë, unë e kam thonë shqetësimin tonë, kam thonë në po, opinionit. Dhe në raport të këtij kërkon që unë kam pas certifikatën e këmë shkëtës. Kërkon se shtetëse. E, po, për, ej, a më nga më tash? Tash që në procedurat shtetë. Vizni zërë më po, ndrej. Shka, bubë. E, vizni zërë. E, që e fjole, no, që e fjole që më thohë ti maherë, para një, një java, zdi kur e thove që me... Unë gjithë në të të nga unë, edhe unë dërë këmë boha me ty. A që e thove që me thove, këta pun thujnë, zonë për di që ti i pa fajtur. Qëto që e thove? Dhe me thonë, kjo unë e poshë që unë i thash edhe këndabilista. Këta ishë nësi i dhishë këri, o konë halë me mua dhe me ta. Ma shumë me ta se me mua. A di thi që dy mujtë jetë farë shqecimi këmë unë, ju që për dishka asit. Po ta shumë më sporin, ka orkes, ku që i lube, të janë që lube, të kushtu jetë. Vull, nuk ishte që rafurdi, drofdi. Më së kap një mësini, a më gëm tash? Po, unë anë kisën e papu. Anë kisën, pëse ju, a kërfa të... Një që va putë e papu të publit. Në go, drofdi në në komë 26, drofdi në në dërzaj poshtë. E kjo do të tjetër të rëdhene? E po ka të dhe, drafin e dërzoju në të ka. Këta e mori në lava një herë e këshyri në shqyrtu, se nuk vendosët kjo e punë veç për mija. Dhe më thonë për e gjioni të orë, për që saj farë shkollë sport, dhe më thonë, na i jena që e këna boqët, unë e këmë bëmë 26. Me 31 a punë e martë, a dhjeti kje thonën. Ta shqime ta dërzu me po, si kështot faktikisht është e njëta procedurë që kjo e posë ka ndryshu. Tash, me 31 a këmë që to kjo thotë, ki drejta në kjese 50 që të. E, tash mos e ta kena dërzu me post, ty se nëmë në ty, mi ty afate. Mos e ta kena dërzu këto me post, tash ti dje ke mora, po? Po dje. E, tash dhe me thonë, për ty janë kjetha vlenë pri ditës djeshit, deri ditën e sotit. Po, ish përshqy, ju ditën e sotit. Pasë e ti e ladu ta më thoa që unë e di po këta për tuj. E, tash e... Ja përshqy që jo bo me të ndërës. O ju o me pasha vit luminizës se s'kam qef me bo bërë. Ju ti, ju ti, ju ti. Unë, dhe me thonë që të rafosh e këna bukur më mërë. Shpenzime që vikëshin një atë një. Hej, prit, pak se s'po bletë me kohë që të shqipërën. Hajde, më vaj. Nga, ki të toli që akollimi shtesi pas mi e është dikulli 158.000 euro. 2022, 2023, ti ki, dhe me thonë, veç pioner me dia, ti ki përnua, 2022, 2023, unë jë mënuat një mungën, e shë vëthi që aset, edhe dhe më thonë, në një këmorë vishë bonka edhe të rëtë e pjesko që tjera. Për së shkohë tjera? Po ti ke, a ke përnu të minisë të dyta? Ja. Qështë të përnu? He që e të kom përnu se nga qitër të janë, 2 minisë të dyta në që më kom përnu me. Nisë të trejta? Në 2 minisë të trejta, ja kom njësë në 7 urë. Nisë në 7 urë. Po dhe? Nisë me nisë të njëshë, a së kërë morë për bërë për gjë. Për në nisë të njëshë s'kom përnu. Po shë ke botë? 2020 në kom dorë për punës me nisë të njëshë. Që e ki dotë, më nëshme i me qyrë. Edhe për kitë këtyjnë, këto për ato, qëto procedurë. Ma s'pone ato YouTube bës ato nuk kanë të vëshë. Kush? Tyrat nga jashtë. S'kanë të vëshë. Për ato s'kanë, i për ty. Për asë për mu. Se unë jam tyrat nga jashtë, unë e i marë për këngës të jashtë. Cëla? Tyrat dhe YouTube bës. A e vishë transakcionën që unë s'kam bon nga Anglijë, mi qëta bon nga Anglijës, mi qënë të anë. Shumë mirë mi kësë fejdu. Për që atojnë procedurat, gëtë tash procedurat që jenë të nëte, që kjo është drafti, e ke bo ankesën, tash të morën në e këshirëmi për me bo raportin final. Jo raport, na të kena lukë me bo në draft.
tjetër. Je, tash. Ti bëti tash ti drafti, nëse ti ke shembull argumente, argumente po kësojnë edhe dokumenta diçka shtisë na ti, në shembull ato të atyre. Po, çe to shaj. Jo, ne kam edhe një fakturë, e cila argumenton me faktën se unë komplet do kamera pa dogon. Po më ne pa të vëshën dogon. Çish ka mundsi? Më manjov mua dëgona që vërtetemi ju mos më manjov ju, apo në një kodër dëgonat apo në një kodër ju ajo. Kur ka diçka probleme e thirrna të kënd dëgonat. Kur ta zon dëgonat në mall pa pa atirin tyje. Ti po kshi diçka na zon. Teknologjia informative jë të liru me ato me një lec tjetër jë të liru me ato. Nuk ka të bëjë ajo me ty, ajo me dia. Ja, ja, ja. Po shani zot po që ligjet e kam në ata vi. Ani deli. Unë kam pas një me kompjuter. Sa, ashtu me kompjuter ose të sa me kamera ashtu sa. Po kamera kompjuter. Ja, ja. Çato jo në teknologji. Ja, ja, po di shapë do më thon ti po sosh çashtu se pa e po çetoni komplet gjithë me të vesh. Tash, nuk. Me, në, me çet vërtet pa çet vërtet më komplet këtë me të vesh. Momentin që javë komon që të vërtetim unë tri kamera e kompli pa të vëshë. Frik. A i kësi këtu në në kështu. Po. Oke, okay, në i këshu me ta. Oh. E tash nga drafin nuk e ndrojnë, drafin së në rrët, po raporti finalat... Ta këmë cikë që sa mija nga ka thonë që si në të vëshë. Sa me sa liju, za vëzë drejtori për qëshë. Po shë do këtë ashtë ta i ty të thonë që dërësar, mu së më të shru me shkem kërë. Së më të shru, sa e drejtar, nuk është në një njëri tja që... Ty të ka shku që nësë momentin që e ko dokumentin për kac. Ja, mu së më të shru kërë, se me se aji është të e ko... Po, a mo e ju përgjigjen njëzija ka që në momentin që e ko dokumentin për kac, dhe më më nësi, të dhe sasoj. Unë e këtë këpëm më shme vetë sa herdush për mu, edhe unë djoli mira, po rritë dhe shaj gollët, po nuk është organ kompetent, unë e kurs këmë thonë që në këpëm ja, është organ kompetent për mu, kura edhe vazhdemës me thonë, që nësë këmbru dokument KPM-s, unë shë jam KPM, ta këmë shkru dhe të ta këmë cikë, që në sinë e KPM. Ta e të një atër, në këmë në tash, e ke po ankesa të ashe shqirtur nëse ko dishka dhe shënë në raport kontrolloj. Kur me i me leoni ta kemë në me drejturët me jubë, përse jo i përgjeni po ma vipa se one, s'po me i me, kur me i me leoni ta kemë se këtu përshkun që unë kam drejt më taku be juve. Unë e i këmë i sërsh, ta, dhe unë pitë të ngrës në përsh. Qish pitë thonë është në kështë? Pi që se i thonë e s'kallu, dhe në thonë të i sërë. Nuk është në përshkun. Anë, unë që këtëma në ditë kur është, thonën, thonën, unë e vi thonën. Unë e veç mu i me apërcijel, pasha zotin, unë nuk jetë faktor që i fa matin, a mund është në repranu, a jo, tash nuk e dhja, tash në atë këtë i këna si. Pasin e nësër, unë edhe një sem, drejtore, unë e dipë që s'pëdo më tako, drejtore në bisit privat e mu me blerimin, në ka thonë që ti i lirë më pitë vëse, zonë e kam të njëzume, pasin e nësër. Këm pëllet shakë më funë me drejtore, në kam të njëzume. Laj, për shtësë të deshte, po mikë pitakime. Ti veç që të është apë të thamë në? Ja, ja, li thamë, ka lip një takim... Ka lip një takim, dhuj se ajtë kosh të kote në gjizu, me rikë i kom me faktit, e kom shkru dhe tu që e kam me faktit, argumentume që ti më ke thonë, jepe si ka laja bojmë këtë mund se së është kënë të vëshë. Ta shtë në kështë në të vëshë, dhe më kjo është rast shumë i rronë. Me thonë njerit si në të vëshë, të rajen të vëshë është rast i rronë. Për stonë, shka kini fuel, ju në kom në gjizu. Se unë e kom di që kom më morë punë ashtu. E kom di, të bacin asel që kom në orë punë ashtu. E kom di që kjo bu me imponim. Që kjo, bo me imponim, se unë e kom ti që ti s'ki faj. Edhe vazhdoj me thonë, gjithë në gjykotë këmë me thonë që këj burës nuk o faj. Edhe mu më pason drejturi, ja bane, ja dil pi punës, unë e kësha bo. Së në pi punës dëmë da. Ej, për së... Kisha me dit, se ti unë e poshë edhe në raport që ke bo. Mas por e raport ti s'ke po s'ku. Kër një pak si janë nga jungra. E kom përshe me sa edhe, këti kuptem. Që shto bo, ta nuk bojmë i tim diplomës ati shamë, që to... E. Ata se në këpteke, se në këpteke që e raportin për bosh. Aza e bon, aza ime. Nga, se si kam për i notën, në aspektin, ju që ti s'ke dik me bo, për s'ke po s'ku. Që është? S'ke po s'ku, pa që në cerë, në di. Nuk e po s'ku, se raportin për shamë ti, ke u lëmtu, ka morë ku shumë të vësheja. Tu t'morë ku të vësheja, ti ke lëmë të mbrofa. Tash, kur ka orë vendim me morë për në herë, ti e t'gut me morë për në herë, dhe ke qi qas edhe mu, aty shumë ke punë, së kërë në e komoni njështë të shpijë, sa ju e gukti, dhe me e të kjutë, që të pape kulmi ma shpesë e shi. Se... A një kolë maqetë, një kolë kom maqitë, po qëfare maqetë? A maqetë gjithë që të më indi, dhe mu, ju që ti s'ke di, për kur s'po fëtë s'ke di. Jo për talon punë, po shë zëtit, po ti s'ke po s'ku me po që të raportë, bashkë po vreje që s'ke po s'ku. Më falë që pëtë thamë, se qërë për shamë? 3 orë me kushtu me vëmendë, që shfar raport jemi? Dhe më thonë, po mje kretë që pëta veç, ma zyrto është jemi se juve. Edhe pse unë nuk kemi institucion, qërë, me vull, me dot, me krejt. Kur që s'dryshë në dot, ta, kur që s'vulla që. As presi, as pik s'ko pa gabin me, kitë. Krejt janë cikura, krejt janë... Hej,
ankes për nga çekin. Osta më vonë si procedurë. Dozhet an do të më protokollu, ta bën kopje të. Do të më protokollu ti. Po. Aman e kopje ti mor. Po, po. Jo, ja di vetë, çes tash. Thank you.